Federata Pashqiptare Amerikës Vatra përbëzoj kolonelin dritan Demiraj për kandidat për president të Shqipëris, për mes një letër drejtuar kuvëndit Shqipëris, konkretisht kvetarës Lindita Nikolos dhe kvetarët të gruve parlamentare, drejtu si kse federate Elmi Berisha vlerëson dhe për kandidatin më të përstachem për kvetarët të shtetit. Zotit dritan Demiraj ka një biografi dhe aktivitet të pasur si një nga ishë ushtarakat e lartët më të dekoruar dhe vlerësuar në dekandat e fundit. Roli ti në përfajsimin me dignitet, profesional lëvizën për kushtim të njësive të forcave të armatosore, ka bërë krenario vetëm shqiptarët brënda vëndnit, po mbarë shqiptarët ku do që jetojnë dhe punojnë në botë. Ko në nëjlë dritan dhe mjera gjëtë të rejtimit të misionë luftarake është lërsuar maksimalisht nga institucionën më të lartë të Republikës së Shqipërisë, duke u lërsuar me medaljet në deri komit mjeshtë të rimat, medaljen e artë Shqiponjës, si dhe është lërsuar nga Departamenti Amerikani Mbrojtjes dhe Departamenti Amerikani Shtetit. A i banë gradën doktori shkencave në fushën e sigurisët, marë dhe njëve ndërkom shqiptare dhe ka pjekurin në dur dhe kualifikimet e nevojshme për të mbajtur dhe tyre në lartë të kreut të shtetit shqiptar dhe për që nga ranti kushtetustës dhe i ligjeve.